ka patur edhe seriale amerikane që personazhi kryesor në sezonin e dytë ndryshon, bëhen protagonist të tjerë. Do të ndodhë kështu dhe me serialin Hot? Apo do kemi njëtë personazhi që prapë? Kushka kur ajo të ndroj Ermalin, më talë. Atere, atere. Ermalin se ndrojnë që është... Hajde Ermalin të shi, je kapi bëllin të rinjve. Nuk e protagonist. Jo vetëm protagonisti serialit, e mi kryesor, por është edhe producenti. Se e që ndodhë. Ole, të rinjë producent Ermalin të dushum, nuk bëjnë shaka. Arion e ka ftesa në apur. Bukur shumë, Arion. Edhe ti. Jo, ti e diku tjetër, arroba, arroba. Që po thonim? Po, për protagonistin. Po, seriali jon mbaron në një pik ku personazhet kryesor janë të gjithë në një pik kulminante, po. Kulminante, ku nuk i dihet fare se çfarë do ndodhi, janë në pik tallit, le të themi, kështu që shumica e personazheve kryesor do ketë vazhdimin e tyre, do kemi hyrje të reja. Hyrje të reja, disa personazhe. Nëse ul çmimin bora, të paktën se dëgjova nga Ermali. Dëgjova dhe unë kështu. Tani këtë deklaratë e Ermalit mos më unë siç e dëgjoni ju e dëgjoj edhe unë, pastaj e marr telefon pas ditës them, ora po, si fillojmë të shkruajmë të rregullojmë për këtë personazh.